Papai. Vă propus în mua, prin de cadrul mure vei cendroi. Ca familia Iași, s-a șut pe tonă toi. Păseu e iet, tu nier vă și pădrei. Și par că-mi pe buar, ce păștu mă trei. S-o am mi smilea, ești peste exotul mar. Rugoi ca ei, ce forță tu mă ia. Nu șom nu șir un sot, pașa tu le-am meciu chi. Pașa tu le-am meciu chi. Tu noi te malcuarie, tu noi nici cum e hi. Tu roi non, se zice șpilit të dhem. Iq pa me rak, ka kush këti me gjak dhem. Për që rrët që derdi, zoti kam i bra. Sepse nga përbosën, iq pa pasur baj. Le shpita nuk mjësim, se ne jemi musliman. Zoti nga i fali, dhe i do nga i fali. Mos nga më mështroni fem, po njerës pa më shirë. Mos arrojnë se vitën e që kemi, dhe ta kemi fështirë. Lutem në ersirë, po Allah ke më shirë. Lutën ti me ti pranohë, këtë zemën më besohë. Do të lindë jelë, jelë po ne, do shpëqej. Do të jemi të lirë, këtë po e djej. Do të rojë, nga shforë sa kam. Sepse shpesat e zoti, shpirtin do më banë. Mure e të burkut, me një fjallë jo drejtoj. I drejti pjellon pun, po në fund do t'jo poj. Dorën vë dhe zemër, diçka më thotë. Allahu banon, për punë në haronë, halë lirë.